Jemi rikthyer sërish në Euronews Albania në këtë hapësirë informative për të ndalur tek një çështje tjetër që gjatë ditës së sotme ka marrë një vëmendje. Është duke u diskutuar për një dorëheqje të mundshme të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano. Por se çfarë po ndodh aktualisht në policinë e shtetit, a ka një dorëheqje të dorëzuar nga zoti Nano për këto dhe të gjitha detajet e tjera do t'i diskutojmë me kolegun Eni Ferati. Eni, mirëseerdhe. Përshëndetje. Po qarkullon gjatë ditës sot me një informacion se zoti Nano ka dhënë dorëheqjen nga posti që mbani drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, si që ndronë e vërteta. Në fakt edhe unë personalisht në ESE Euronews Albania e kemi padur një lloj indici apo informacioni që gjatë ditës së djeshme në fakt që përflitej në korridoret e policisë për një dorëheqje të mundshme të titullarit të saj, zotit Gledis Nano, dhe në fakt kur ti anonçove temën e bisedës u pasirua edhe një pamje, në fakt është pamja e mëngjesit sotëm ku ne kemi qenë pranë drejtorisë përgjithshme të policisë pikërisht në pritje të një zhvillimi të tillë të mundshëm dhe është një pamje ku rreth orës 10 Gledis Nano largohet nga drejtoria e përgjithshme e policisë deri para pak minutash ku unë personalisht kam qëndruar pranë godinës së drejtorisë përgjithshme të policisë. Ai nuk është kthyer në zyrë, pra rreth 5 orë ai nuk ka qenë pranishëm në zyrë në një ditë të hënë e cila është fillimi i javës dhe titullarët zakonisht kanë një murim me shkresa për të firmosur, megjithatë ky mund të jetë vetëm një aludim. Zyrtarisht deri në këtë moment kemi patur komunikime me antar të kabinetit, por edhe zyrën për mediat pranë policisë së shtetit, ku na është mohuar një dorëheqje e drejtorit të përgjithshëm dhe sipas këtyre komunikimeve drejtori i përgjithshëm vijon të jetë në krye të detyrës. Nga ana tjetër, unë personalisht që në orët e para të mëngjesit kam patur një bisedë konfidenciale me zotin Nano, i cili tekstualisht më është përgjigjur që është një sulm i përqendruar dhe se vetë ai nuk e kuptonte arsyen mbi këto, po themi, aludime që ishin hedhur deri në ato. Si e lexon këtë mesazh të tij që ke patur edhe mundësi të komunikosh, Eni? Një sulm i përqendruar pas ngjarjeve kriminale që kanë ndodhur ditët e fundit, a ka diçka tjetër pas kësaj? E vërteta është që situata kriminale të paktën gjatë muajve të fundit ka qenë një situatë rënduar kriminale me disa vrasje agresive, me disa viktima. Mos harrojmë ngjarjen e Imarës, e cila gjithashtu shkaktoi një indinjat të madhe në opinionin publik, për sa kohë autori i atij krimi apo aksidentit të rënd ishte një efektiv policie. Duhet kemi parasysh edhe periudhën shumë të shkurtër që zoti Nano kanë kryet policisë së shtetit. Zoti Nano është emëruar në tetor të vitit kaluar dhe afërsisht ka rreth 10 muaj në krye të policisë së shtetit, e cila është një periudhë shumë e shkurtër për të bërë qoftë edhe një analizë mbi performancën, arritjet apo dështimet e tij në krye të policisë së shtetit. Në rast se do të jemi në kushtet e një dorëheqje, kam përshtypjen që është drejtori më i shkurtër në radhët e policisë së shtetit. Më i mësuar fakt me dorëheqje të titullarëve të policisë edhe drejtorit Veliu dha më herët. Po, edhe zoti Veliu ka padur edhe lëvizje të tjera më herët, ka qenë dorëheqja e zotit Artan Didi, që i cili ishte drejtori i parë i përgjithshëm i policisë së shtetit i zgjedhur nga majoranca aktuale, pra nga qeveria aktuale asaj kohe. Sigurisht që unë personalisht pa padur një konfirmim zyrtar nuk do doja ta besoja një lajm të tillë dhe as më tepër, duke parë periudhën shumë të shkurtër që ka. Sigurisht mund të flasim për një krizë në radhët e policisë. Është e pranueshme që të ketë një krizë për sa kohë që kanë ngjarje të shumta kriminale, zbulueshmëria ka qenë shumë e ulët. Gjithashtu, po të hym në kuadrin e spekulimeve, flitet për marrëdhënie të tensionuara mes drejtorit përgjithshëm dhe ministrit të brendshëm zoti të Bledi Çuçi, i cili në fakt tetorin e kaluar e sugjeroi dhe gjatë artikulimit ku qeveria vendosi pikërisht zgjedhjen e zotit Gledis Nano në kryet policisë, zoti Çuçi foli me superlativa si një oficer karriere i cili kishte shërbyer ka pasur shtetin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë një oficer i cili ka zhvilluar edhe trajnime në Amerikë. Zoti Nano ka zhvilluar një nga kurset më të lartë, në fakt dhe është i vetmi që ka zhvilluar kursin e FBI-së amerikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më herët kanë mbajtur detyrën e drejtorit të antiterrorit me disa operacione të suksesshme për riadësimin e qytetarëve në kampet e ferit në Siri, si në Al-Hol dhe në Roç. Ka patur një karrierë edhe në strukturat e tjera
të policisë, ishte zgjedhja, sigurisht edhe me mbështetjen e partnerëve dhe partnerëve tan strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të vënë krye të policisë së shtetit. Megjithatë, është e pranueshme, pranohet nga disa burime, qoftë burime të hapura, qoftë nga burime konfidenciale, që ka një krisje në raport institucional mes policisë së shtetit dhe nivelit politik që është Ministria e Brendshme. Ka patur edhe akuza eni ndjes për ndërprerjen nga forcat politike, kryesisht ato në opozitë pas ngjarjeve, kujtoj Timarës, po edhe ngjarje të tjera që kanë ndodhur ditët e fundit të kriminalitetit në vend ku kanë kërkuar shkarkimin e zotit Nano nga detyra. Do shta vjen edhe kjo gjë për shkak edhe të presionit madh. Kam përshtypjen që kërkesa për dorëheqje pas ngjarjes së Marrës ju drejtua kryesisht ministrit Brendshëm, ministres së turizmit, pati dhe ishte edhe emri i zotit Nano, por ajo protestë e cila u sfumua për rrit vërtetës me kalimin e kohës, nuk kam përshtypjen personale që të ketë ndikuar në një akt të tillë të zotit Nano gjithmonë, nëse do të jetë i vërtet, pasi unë jam i prirur të besoj bisedës konfidenciale që kam patur me të, i cili nuk ma ka pranuar këtë, por foli për një sulm dhe arsye që as vetë ai nuk i kuptonte se përse ishin përhapur këto fjalë. Megjithatë, është e papranueshme nga ana tjetër që për sa kohë ndodhim në këtë situatë ku informacioni tashmë me zhvillimet e teknologjisë zgëlon në rrjetet sociale, në portale të ndryshme, pra për një dorëheqje, sepse drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit nuk është një post jo pak i rëndësishëm, është një ndër postet më të rëndësishme, do të thoja, jo vetëm për Shqipërinë, por në çdo vend të botës, as më tepër me situatën ku ndodhet vendi jonë. Ndaj kam përshtypjen që duhet edhe një reagim zyrtar, qoftë nga institucionet kompetente, jo vetëm nga policia e shtetit në rast, por edhe në nivel tjetër, siç është Ministria e Brendshme apo edhe qoftë edhe qeveria, për sa kohë që drejtori i përgjithshëm i policisë. Ne kemi mësuar përmes Twitterave të lexojmë shkarkimet apo edhe emërimet e reja nga kryeministri Rama, të paktën gjatë kohës për ministrat, por edhe rastin e drejtorit të policisë, kujtoj këtu edhe zotin Veliu. Edhe zoti Sander Lesha, e njëjta procedurë po themi. Pra është bërë komunikimi, pasi të përflitej gjërë në opinionin publik, por edhe në mediume të ndryshme, një lëvizje e tillë. Megjithatë, besoj që fshihet diçka e madhe pas kësaj historie. Pra është një kohë shumë e shkurtër për të akumuluar qoftë pakënaqësi në dy palët. Zoti Nano është një oficer karriere për rrit vërtetës. Me ardhjen e tij në krye të policisë bëri disa lëvizje të titullarëve të policive në qarqe, në nivele të ndryshme, komisariatesh, shefa sektorësh, pati një periudhë goxhat ngjeshur me ngjarje të rënda kriminale, kujtoj këtu atentatet në Fushkruj, atentati i dyfish në Vlorë, ngjarje të gjitha këto që kanë mbetur dhe nuk janë zbardhur, disa atentate vitet kaluar sapo zoti Nano mori detyrën në kryeqytet mes grupeve kriminale, mos harrojmë ngjarjen e ditëve të fundit sa i takon në zhdukjes Ervis Martinajt, mos ekzekutimi i disa vendimeve të prokurorisë posaçme për operacionin Plumbi i Art, ku arrestuan vetëm disa personazhe, shumica e tyre në fakt ishin burg, ku u riarrestuan, ndërkohë që bosët e krimit përfshirë dhe Ervis Martinaj arritën që t'i shpëtojnë tit operacioni. Pra, ka qenë një periudhë goxha e ngjeshur në krye të policisë të zotit Nano, me disa arritje dhe disa disavantazhe, do të cilësoja unë, por që, me sa duket, ka patur përplasje dhe një krizë ekziston. Mos harrojmë edhe disa ndryshime tjera, lëvizja e zotit Tonin Vocaj nga drejtori i policisë kriminale duke spostuar në zëvendësdrejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Pra, policia e shtetit është një organizatë e madhe e përbërë nga 12.000 efektive dhe sigurisht që duke u varur edhe nga Ministria e Brendshme krijohen her pas here dhe është pranueshme që krijohen edhe përplasje qoftë përplasje korteziale qoftë për arsye të ndryshme. Ky lajm mbetet për t'u verifikuar dhe pritet ndoshta një reagim nga ana e policisë së shtetit nëse është e vërtetë, por të doja si të theksonin pak se si është procedura në rast se kemi një dorëheqje nga një drejtor i përgjithshëm i policisë së shtetit, në këtë rast nëse rezulton se do të jetë i vërtetë ky lajm, atëherë si bëhet zvendësimi, si është procedura? Atëherë, pasi pranohet gjithmonë nëse jemi në kushtet e një hipoteze të mundshme, pasi pranohet dorëheqja e titullarit policisë shtetit, është sërish ministri i Brendshëm i cili është autoriteti i cili në bazë të ligjit për policinë
propozon emrin e ri të drejtorit të përgjithshëm policisë, mjafton një emër ose më shumë, të cilat i dërgohen kryeministrit, dhe më pas është kryeministri i cili me propozim të ministrit të brendshëm por dhe miratim të qeverisë, zgjedh emrin i cili do të jetë drejtori i ri i përgjithshëm i policisë gjithmonë. Këto emra duhet të plotësojnë disa kritere, pra duhet të jenë minimalisht grada drejtuesi i parë, duhet të ketë një periudhë caktuar kohore në më shumë se 3 vite, mos gaboj, në këtë grad, nuk duhet të ketë masë disiplinore për një periudhë caktuar, pra janë disa kritere që duhet të plotësohen, pra emri i drejtorit të ri i përgjithshëm duhet të plotësojë disa kritere. Nga ana tjetër, për risë vërtetës, gjatë këtyre orëve kanë qarkulluar, në fakt, hipotezat kanë shkuar dhe për te një dorëheqje të mundshme të Zotit Nano, duke hedhur edhe emrat e ri si kandidatura të mundshme për zëvendësimin e tij. Ndoshta është herët për të folur pasi për emrat e rinj, pasi pritet nëse ky lajm do të jetë i vërtetë apo jo dhe do të konfirmohet nga ana e policisë. Nuk e di, ke diçka të fundit për të shtuar? Që të kemi emrin e ri drejtorit të përgjithshëm të policisë në rast se gjithmonë dua ta theksoj faktin që kjo dorëheqje ekziston, duhet ndihet Këshilli i Ministrave dhe të miratoj emrin. Falenderoj shumë për gjitha detajet, Eni. Faleminderit ju.